Me u vra njerëz pa asnjë nuk janë vra njerëz, nuk janë vra njerëz. Po më lanë tash me folë, natyra, bën më ndry? Po, natyrë, nëse dikush, nëse një subjekt politik në skenën tonë e ka ngritë dhe i ka besu Albin Kurtit, jeni ju pjesa e PSD-s. Bash ju jeni që ata që bashkë me Albinin i keni gju institucionet, i keni gju policët, i keni besu kauzave të Albin Kurtit për cilat Partia Demokratike gjithmonë ka qenë kundër. Gjithmonë, nëse dikush i ka ndihmu Albin Kurtit me ardhë në pushtet, jeni ju. Kështu që të kisha lut këtë debat, nëse don me pas me Partinë Demokratike, kur dush, faqe bardhi jem këtë aspekt. Nuk i kem besu Albinit asnjëherë në kauzat e tij, as kur nuk kemi me i besu, përderisa e ka qasjen e tillë. Sa i përket diasporës, Veç pak, mandej ta jap fjalën për sa i diasporën. përket Vetëm pak, Arion. Unë është tash se e po ata replikën, i pa dy çështje që Po, i ndeshta me ndërhyve, për diasporën ta jap mas 30 sekondave. Urdhëro Kështu aty. Jeta. PSD-ja edhe unë kemi qenë Vetëvendosje edhe shumë mirë që kemi qenë edhe shumë mirë që e kemi shpërfaqë Je krenare me atë pjesë, apo? Tepër krenare. Je krenare E me kem sulmu institucionet, Se kem me sulmu u vra njerëz institucionet, pa asnjë nuk jam vra kauzë, krejt për njerëz, kauza nuk jam rreme. vra njerëz, po e kemi tregu Malloj një natyrën vjen model keq se të për ri ty e kam politik ne vlerësim pak më ndryshe. të aktivizmit, Aktivizmi politik duhet me u politik, bo, edhe duke u kemi bazu, shpërfaq duke u një bazu në pushtet rregulla autokrat, demokraci. që Arian, sa a mundesh mos me ndërhyj? Autokrat që ke besu pushtetit autokrat. Arian, Autokrat, a mundesh mos me ndërhyj? ndërhyj? Arian, mos i ndërhyj. Pushteti, qeverisë 30 sekonda prej korruptume tash. mas luftës, që kanë qeverisë keq me vendin, mu më kanë qumë Vetëvendosje. Përkundër, qasaj që jem konë dhe qanë qikere, jo më angazhu për aktivizëm politik se kom besu. Ama që më dallon mu për PDK-s e për LDK-s, Jeta dhe njerëzve që jena në PSD, na kemi dalë, kur ka dalë Vetëvendosja në sondazhe 50%, e kemi lonë. Kur dalë Vetëvendosja 26%, LDK-ja ja ka votu presidente Vjosa Osmani, Vjosa Osmani me Kurtin i kanë bo 51%. Qitë opozit që e ka Kurti sot, e me cilën u bo 51%, që ata kanë faj që kur PSD-ja ka tregu që po shkon drejt autoritarizmit Kurti edhe kultit individit, këta i kanë thy komp me bo koalicion me to. PDK-ja sot është në opozit, veç se Kurti si ka marrë, veç se Kurti su pajtu me ta, veç se nuk mujtën me ndo Koha, hisën e faleminderit, pushtetit. faleminderit. Kështu që unë jam krenare Natyrë, që mirë. Për dallim për juve, jam punë Faleminderit. aktiviste, 30 jam sekonda aktiviste. kalun, Qa natyrë, ku mbon dhe qanë tash është aktivizëm. Kish- Unë nuk jam këtu se jam Okej. deputete e ku E mujt me qartë, konë deputete natyrë. në çdo subjekt tjetër. Faleminderit. Arian. Respektoj Aktivizmi kohën. është A, vlerë. a respektoj Aktivizmi është vlerë. E Arianës. Të Unë lutem. nuk maj Dëgjom, gjynahe, dëgjom natyrë. unë nuk maj Natyra. gjynahe, Natyra. unë nuk maj U gjynahe, unë jam përfundoj krenare që jam gjynahe Koha aktivizuar. e jote, veç pak të lutem 30 sekondat e Arianës mos i ndërhyj. Urdhëro. Natyrë me gjithë respektin për aktivizmin që e keni bojë, një E parti kom hala dhe kom e pas të vazhdimisht. njëjtën. Më vjen mirë, se cili për neve që jemi në parti politike, kemi aktivizëm, bojmë aktivizëm gjithë ditë. Valla jo, Arian. Partia Demokratike Valla jo, ka Bedri aktivista Hamza, të tillë, e boni ka aktivizëm apo më lan tash me për fol Izabelën. Natyra, bën mos çka jena ndërhyj. të bo, po le mos baj Tash gati. koha për kohën tënde, natyrë, mos i Duke- ndërhyj.